Përpara se shkojmë tek ftuar radhës, ndalemi në zhvillim të fundit. Në datë 27 dhjetor do të shqyrtohet ankimi i dytë i Berishës në gjykatën kushtetuese. Ankimi ka të bëjë me masën e arrestit në shtëpi dhënë nga SPAK. Vendimi për shqyrtimin u bë me procedurë të përshpejtuar. Shqyrtimi do të bëhet në bazë dokumentesh, pra në dhomë këshillimi pa prani të palëve të interesuara, SPAK dhe avokatëve mbrojtës të Sali Berishës. Pra në datë 27 dhjetor shqyrtohet ankimi Berishës për masën e sigurisë arrest shtëpie. Ndërkohë, ndalemi pak në Itali, sepse kanë qarkulluar shumë lajme që Giro d'Italia, një nga garat më të famshme ciklistike në botë, së bashku me Turin e Francës, do të niste nga Shqipëria. Por çfarë ka ndodhur? Duket se shumë probleme lidhur me këtë vendim për të nisur nga Shqipëria, si mos sigur mos mjaftonin problemet me qendrat, edhe çështja e Giro d'Italias duket se ka ngjitur shumë polemika atje. Dhe për të mësuar më shumë çfarë ndodh dhe çfarë pritet ndodh, kam kolegun Dario De Luca, gazetar në Meridio News. Dario, të përshëndes, faleminderit që gjete kohë për qenë në Euronews Albania. Na trego pak çfarë po ndodh me këtë historinë e Giro d'Italias, garës më të famshme ciklistike në botë, e cila do duhet niste nga Shqipëria. Çfarë ka ndodhur? Allora, il Giro d'Italia, secondo le previsioni, dovrebbe avere Giro e Italis, a partire si per shikimeve, duhet të ketë tre etapa në Shqipëri, një në Tiranë, dhe më pas dy të tjerave do të transferohet në Itali. Fillimisht ishte planifikuar që kjo të ndodhte në 19 nëntor, por më pas u shpërnda një komunikat ku njoftoi se nisja e eventit ishte shtyrë. Aktualisht nuk e dim se kur do të bëhet prezantimi, por si pas disa zërave mund të nisë më 13 janar. De facto nuk dihet zyrtarisht, pasi organizatorët e Giros nuk kanë dhënë një datë zyrtare, por ka çështje të lidhura pikërisht me nisjen e eventit nga Shqipëria. Një skenar është që çështja lidhet me probleme ekonomike për të organizuar Giro në Shqipëri, sikurse në çdo pjesë tjetër të botës. Pritet i kushtoj Shqipërisë rreth 7 milion euro, dhe me sa duket atëherë kur duhej të hidhej e zez mbi të bardh të firmosej marrëveshja, shifra është konsideruar shumë e lartë dhe ka pasur një tretativë për uljen e kostos. Çështja, problemi i dytë është ai që lidhet me marrëveshjen që ka mes Italisë dhe Shqipërisë për qendrën e emigrantëve. Siç kanë shkruar disa gazeta italiane, qeveria shqiptare nuk ka mirëpritur disa artikuj që janë shkruar nga disa shoqëri sportive që në Itali kanë gazetën sportive, La Gazzetta dello Sport, pra ka pasur një publicitet negativ për qendrën e emigrantëve dhe rjedhimisht janë krijuar tensione mes dy vendeve. Por zyrtarisht nuk ka asgjë, nuk dim asgjë me detaje, ndaj mund të jetë një problem ose ekonomik, ose diplomatik, le të quajmë kështu. Dario, thirë duhet ndalem shkurtimisht tek një pikë që ti përmendë, 7 milion euro është kosto. To para do paguheshin nga Shqipëria, pra do ishte qeveria jonë që do paguhen dhe 7 milion euro që Giro d'Italia të niste në Shqipëri?
Questo non lo sappiamo con precisione. Këtë nuk e di me saktësi. In Italia, në Itali, në etapat e ndryshme që ka gjatë këtij eventi sportiv, janë rajonet vetë që paguajnë, bëjnë pagesën, që investojnë për të pasur etapa në rajonet përkatëse. Pra veprojnë qeveritë rajonale, si për shembull në Piemonte dhe në Lombardi, por kemi pasur një spostim të etapave edhe në Romë, sepse çështja është kush investon më shumë i merr etapat në shtëpinë e tij. Kështu funksionojnë në Itali, ndërsa në Shqipëri nuk e dim se si funksionon kjo skemë. E kuptoj, pra kush kanë, a dihet kush ka negociuar për çmimin Dario apo është e kot të pyesim se mund të ketë qenë vetëm Meloni dhe Rama që kanë diskutuar për çmimin? Për ta ulur këtë çmim që ti the? Edhe kjo është një pyetje pa përgjigje që kur diskutohet për organizimin e Giros me saktorve që organizojnë eventin, që përfshin edhe çështjen e rrugëve, pasi rrugët duhet të jenë të asfaltuara. Ndaj në këtë rast, kjo çështje ka qenë patjetër në tryezën e bisedimeve, por nuk e dim nëse ka pasur dialogje mes dy qeverive. Megjithatë, diçka mund të ketë pasur, por jo për çmime, jo për çështje çmimi, më tepër për qendrat e emigrantëve, për që sesa për ato sportive, sesa për çështjet sportive.